Restaurimi i pazarit vjetër të Korçës është një nga investimet më të mëdha të realizuara vitet e fundit në këtë qytet. Arkitektët me projektet e tyre bën të mundur që godinat të restaurohen duke u përshtatur funksionit të ri. Brenda tyre u krijuan mjedise e sisteme moderne, ndërsa nga jashtë peisazhi ngjan afër originalit pazarit të vjetër. Me funksion kryesor tregun dhe hotelerin, kjo zonë u kthye menjëherë në një destinacion turistik me fluks të madh vizitorësh. Por në kushtet e pandemisë, pazari i Korçës nga zona më e frekuentuar është kthyer në zonën më të bregtisur. Dyqanet e mbyllura, kafenetës zbrazura, tavolina e rrogica bosh. Duke di si e pabesueshme, por kjo zonë tashmë e vdekur ishte më vitalje në qytetin e Korçës. Shpresa vdese fundit shprehen pas kameras disa përfaqësues të bizneseve duke uruar që kjo situatë marrë fund sa më parë.